Se jo me gjinsa. Po pse më çfarë duhet më anë palas? E qysh do më ushtru me gjinsa? U dash me vesh tuta. Dëgjon herën parë se jo. Ha mërzum gjithesh, mërë pjak që e bonë në vetës. Gjithesh e mërzum. A më pahansa, për të njërë t'ima ose binin që nga pjesh. Sa kalori kom fitu sot. Hej, a ka një zumi më përmisu, po bom palestër, shumë nice. Hej, zumi... Oh my god, që aje të bo mërë e kështo? Aje të e po vetën që shqe bo sa aje trashe dhe maziki mu trashen? Oh my god, që shkena me këty? Te prishti momentit, ki me ardhë me mu me ushtu. Hej, do më dëshmi bo sa më shumë pesha. E se do ka peshen ma të ronë. Hej, dëmë nga mirë, ushtrimi fundit është që kjo, mërë vesh. Ta. O, dëmë, te nuk je për palesën. Pa, hajde pra, kërcem pra, pa qa kemë ardhë, kërcem pra. Mwah! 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 Mwah!
Sultan Zumit. Fjolla, mduket se të shkon të kjo natyrë performance. Falemderit shumë. Je bërë shumë e bukur, Fjolla, sonte. Zumit! Se kam marrë vetën akoma, unë el këta. Si ke marrë dhëri me vajzat i Zumit? Kendo një histori, dashurie, tani paralel? Me dashurie për valzimin? Unë kam marrë dhënjët shumë të mira me vajzat, el këta, po. As një unë as ma varë më shkredi. U dhem që të bëj një ankant, të bëj një ankant për ty si të kojo dagli. Do dali dikush që do të të blej dhe shumë shtrejt, madje, jam e bindur. E më kanë blej me komi, el këta. A, mërdzum, mërdzum. O, dzum. A dona e pa letra zviceriane. Marojmë punë bashkë, letra zviceriane për dush. Dzumi. Me që më kujtova Aladinin, mua po t'kishe një lampë magjike që do t'blosan të tre dëshirat, jam kurios dhe të di kush dhe ishin tre dëshirat e tua. Fjolla ti më thuaj vetëm një dëshirë, Zumit po i le tre. Tre dëshirat e mija do t'ishin t'i dalin flokët Robertit si Sabiani. Dëshirë tjetër, thuaj t'i dytën, Fjolla, qa? Ishala do pësuosh ma shpejt. Se kësha prejtët? Po së do pësojt, moj Fjolla, së do pësojt. Ajë që kur ka filluar dancu i të misi, kur po shëndoshit, moj Fjolla. E u shendi me shumë dashamirësi, e shumë të mërgjërë. Por me disë mu ka në ahat këtu brena, moj zemër. Pa sa kena kushinjerë ty, ma. Ti e nga ta kushinjerë që të tjere ti shëndosh dhe për vete ri elegantissimo. Unë në fakt i jap një sanduic, po se ku e gjendë të dytin a i nuk e dio vuj dhe. Po se peti ke peshjeri që i kisha në pagastët. E treta kush ishte? E treta dëshirë. Nuk e di me Robertin e kom prap. A ti gjemi burt mirë Robertit. Ta ke për shpi, burt mirë për shpi. Si thudi Robert? Si të shtisha me? Ja gjedëm. Simboli bon sense ti e Robert Aliaj. S'ma prishon të të tim. Qdo më thuash për arenen? Për këtë që pamë. Po është një... Edhe për performantë, po edhe për haremen si kulture, argëtimit e divertimentit, do thoi ati, me siguri. Që fëse të flasim për atë që ndodhi, që është një belly dance, në, shumë e qartë, edhe që shumë kontraversale si histori, sepse në një anë, për ta ditur me që më kërkove historinë, nga një ran është rriti pjelloris, pra shumë njerëzore, jashtëzakonisht e rëndësishme, dhe nga ana tjetër është shumë kontroversial, sepse nga disa kultura është refuzuar edhe është censuruar, ndërsa në disa kultura tjera është ngritur dhe në artë, në teatr, si që është në Europën përëndimore, përbalohet edhe konceptohet si artë. Por unë, do thëja që këtu ishte krejtë performansa e Fjollës që jepë, dhe më thënë, sepse Zumi është si stek. Si stek apo si pilar dhe më përkjera? Zumi është si stek e jashtëzakonshme, se është... Fjolla! Se në fakt nuk është as stek. Robert, ti shqit ke mirë nga sytë, olla, qa stek e unë e më së fuqit. Po, bra. Fjolla! Po, së desha tema të stekë. Fjolla, zemër, shumë bukur, te dua shumë. Gjesi sa bukur, foli Shqip, Gjesi se skuptuar. Shumë bukur. Falimderit që pjerë. Elvona. Fjolla, kjo pas ka qenë kërcimi për ty. Ishe e mrekullu shme. Zumi, sigurisht, roli jodë në kërcimi ishte me i kufizuar. Me gjitha të, a i qëndrimi, kështu si një prej sultani i vërtet, më pëlqeo, më pëlqeo. Falimderit. Eleganca dhe personaliteti Fjollës sot mua më bëri të reflektoj për në javët të vazhdim që me këta si shift unë ndryshoj komplet kursin e performanceve tyre. Shpejt e shpejt i ditë vlerësimin tuaj se kemi shumë gjëra bukra për të bërë në pjesën e dytë. 8. 8 pik. Ikura Juse, Valbona. 9. Robert. Unë kisha në mund t'jepja më shumë se zëtë japë, do thoshtë e Nardi, më shumë pikë janë më pak pikë. Jo, nuk do japë, sepse mua
ai banaliteti të Zoomit më zgënjen pak. Kështu është kur jo se bëhet në gjë të madhe, në fakt nuk bëhet gjë. Fjolla ti e pikët, tani hajde, themi të vërtetën. Fjolla ti e pikët, ti përfiton nga fjolla, këtë ta kam inat. Për fjollën unë jap 6 pikë. Faleminderit Zoom. Dhe kemi mesatarin e Kobra. Si the Jesse? Zoomi, ti e Kobra. Ti e Kobra, Zoomi. Ti e Kobra. Faleminderit. Duart rokitë Zoomi dhe Fjolla, edhe kur ju s'keni ndërmend të duart rokisni.